A don për dy minuta me t'i falë Allahu Azza wa Jall gjitha ato gjunahe? Për dy minuta. Cili prej neve nuk ka kohë dy minuta? A kemi kohë dy minuta? Kemi kohë dy minuta? Ne që i kalojmë me dhjetra e dhjetra minuta të tjerë në gjëra të kota dhe atë për çdo ditë, edhe në Ramazan, edhe jashtë Ramazanit. Dy minuta ndaj për Allahun. 3 minuta ndaj për Allahun dhe çfarë? Dhe thuaj Subhanallahi wa bihamdi. Subhanallahi wa bihamdi. Subhanallahi wa bihamdi. Sa 100 herë. Nëse thua 100 herë, Allahu Azza wa Jall t'i pastron, t'i shlin, t'i fshin gjunahet e kaluara edhe nëse janë sa shkuma e detit, sa shkuma e detit. Subhanallah. Sa ka deti në dunja? Sa ka ujë në dunja, sa ka shkumë deti, Allahu Azza wa Jall t'i pastron me pak mund, me pak angazhim.